flasim tani me kampionen ton Luiza Gega. Luiza Gega e ka nisur mbar vitin 2022 duke siguruar një bilet për kampionatin botëror të sallave të mbyllura që zhvillohet në muajt e ardhshëm. Por se si është kjo kohë që ka arritur dhe si ka përjetuar Luiza Gega rikthimin në gara pas një periudhe të gjatë shkëputje duhet thënë prej pandemisë. Ne do diskutojmë tani me kampionen ton që e kemi në këtë komunikim të drejt për drejt. Mirëmëngjes, faleminderit që je në këtë komunikim të drejt për drejt me ne. Mirëmëngjes. Atëherë, më njëherë po flasim për këtë sukses të radhës tëndin. Ne jemi mësuar që t'jemi gjithmonë krenar me ju për sukseset e një pas njëshme që shënoni, po vitin 2022 keni nisur mbarë. Po, në fakt, ishte një objektiv i vendosur për të arritur kualifikimin për kampionatin botëror të sallave të mbyllura që do zhvillohet në mes të muajit mars në Beograd. Le të themi që në garën e parë time në arrita, por thjesht se e prisja si rezultat, sepse stërvitja ka shkuar vërtet mirë. Unë këtë vit, fakt, e kam nisur me grumbullimet në Kenya të parin, dhe të dytin këtu në Portugali ku ndodhen, për shkak kjo dhe temperatura dhe të ulta që ndodhen në Shqipëri dhe është pamundur stërvitja. Po, sot në fakt është vërtet shumë ftohtë. Po na tregu pak më shumë për rezultatin që keni arritur, sa ishte rezultati maksimal ndoshta që mund të arrinit apo minutazhi që duhet të arrinit. Po, atëherë, Federata Botërore për çdo disiplin ka vendosur disa norma që duhen arritur nga sportistët për të qenë pjesëmarrës në kampionatin botëror. Në garën e 3000 metrave, ku unë mora pjesë dhe ku unë pretendoj të përfaqësoj Shqipërinë në këtë kampionat, ishte 8 minuta e 50 sekonda. Ku realizuar nga unë ishte 8 minuta e 47 sekonda. Në fakt, presë më shumë, por që është një gare taktike ku në temi ritmi shkoj shumë nga dalt në fillim dhe 5 km parë që shkoj shumë nga dalt më dhe shtë merja kryesimin e gare sepse ishtë në vërtet shumë nga dalt dhe me atë lloj ritmi ishte dhe pa mundur realizimi i kohës që unë doja të arrija. Po ishte një strategji kjo që ndoqe që në fillim ishte nga dalt sa të lodheshin ata të tjerët apo? Jo, nuk është, në fakt nuk ishte kështu, ne kishim këto gare, duke qenë që janë gara për të arritur sportistët rezultate, vend organizator vendos, le të themi, një vajzë tjetër që do të mbajë ritmin. Po, janë ata që quajnë gregar edhe ndjekin. Le të themi, ose pacemaker, quajnë në rastin ton, dhe ajo vajza do të mbajë vetëm 1000 metra, do le të themi me një ritëm më të shpejt. Vajza mbajtë shumë nga dalë ritmin, sepse mbaret, jo gjithmonë do me thënë që të realizohet dhe objektivi që ofti organizatorve për këtë. Dhe për këtë arsye më desh të merja pastaj kërësimin dhe të shtoj le të themi ritmin për të arritur kohën e duhur. Sigurisht që unë nuk është do të mbylli me këtë garë këtë le të themi këtë hapje sezonin, do të kemi edhe 2-3 garë tjera testuese, ku tjetra do tjetë në fillim të muajt shkurt në Francë, edhe aty do të synoj një arritje të një kohë më të mirë dhe të rekord kontinental vendosur po nga unë para 2 vitesh. Do me thënë, këto janë objektivat e mija të radhës, pas taj sigurisht le të themi një fas tjetër për të bërgati për garën e madhe që do tjetë në Mars. Po ku po stërvitesh tani, Luiza? The që ishe në Kenya, më pas në Portugali. Si po të shkon kjo periudhë e stërvitjes? Po në fakt, vitin olimpik, për fat keq, ishte viti i vetëm që unë periudhën e dimrit nuk munda të shkëputëm nga Shqipëria për shkak situatës. Edhe atë fazën e dimrit më desh të boja aty, për që është shumë e vështirë për shkak temperaturave sidomos. Edhe për këtë arsye nuk bëra një sezon dimri, duke qenë që është e pa mundur që në ato kushtet të bësh gati, le të themi, për këto gara. Për këtë arsye vendosa që këtë vit të shkoja në Kenya, ku unë zakonisht shkoj këtë periudhë, le të themi, për dy arsye, për shkak të ngrohtit që është atje, dhe për shkak të lartësisë binivel deti, ku unë shpeshherë kam theksuar që disiplinën që unë bënë është një ndimë e madhe, stërvitja në mungesë oksigjeni në lartësi të bënë më gati për garat.
Pastaj, duke parë kthimin tim, përsëri temperaturat ishin vërtet shumë të ulta dhe pritej që moti të përkeqësohej. Më desh të lëviza përsëri dhe për të bërë timin një fazë të dytë këtu në Portugali, ku ndodhem aktualisht. Edhe nga këtu po lëvizi le të themi për aktivitetet, kthehem prapë, sepse është ka vërtet kushte shumë të mira për sa i përket, sidomos kushteve atmosferike. E qartë. Por nga ana tjetër, ju keni pasur të tilla lëvizje, kanë përshtypjen dhe vitet e tjera. Është Kenya dhe Portugalia vendi juaj më i preferuar ndoshta sa i takon shërbimit gjatë muajve të dimrit, apo keni edhe të tjera vende që ndoshta në periudha të dimrit i frekuentoni shpesh? Në fakt, në Portugali, në këtu ku ndodhem, është hera parë që unë vi, kryesisht krye vetëm le të themi një fazë në Kenya, sepse në fakt është çike vështirë le të themi edhe për shkak të pjesës financiare që është ka domethënë kostot e veta dhe nuk është e kam kaq të lehtë për ballimin, por që për fat të mirë gjërat kanë filluar të lëvizin këto vitet e fundit, le të themi që nga viti olimpik dhe kjo ka bërë që kisha një mundësi të dytë për të ardhur këtu. Tash shëra ime e parë, nuk është kaq e lehtë të grumbullohesh, por që mundojmë që grumbullimet i kryej kryesisht periudhën e dimrit, ku e kam vetë pamundur stërvitje në Shqipëri, sepse atletika është një sport që ti pavarësisht kushteve atmosferike, pra të ngrohtit të ftohtë ti të shijash, por që sigurisht që i ftohti na penalizon qoftë edhe në dëmtime që ne mund të kemi në muskuj për shkak të ftohtit, ke rrezikshmëri më të lartë dëmtimi dhe për shkak të kësaj mundohem që këtë periudhë të lëviz nga Shqipëria. Kenya fakt është një alternativë shumë e mirë për faktin sepse siç e thash është ngrohtë edhe lartësi. Europa shumë ftohtë gjatë muajit gjatë këtyre muajve dhe është pamundur që unë të zgjedh një vend tjetër në Europë për të stërvitur. Portugalia, vendi ku ndodhet më afër pjesës Afrikës, edhe është të le të themi nuk është super super ngrohtë, por që është ngrohtë. Është më ngrohtë se në Shqipëri. Po. Po kur je në Shqipëri ku stërvitesh kryesisht, Luiza? A ke një vend të caktuar apo pista ku ti mund të stërvitesh dhe të vraposh? Atëherë në Tiranë, fakt si që dini ende nuk ka një pistë vrapimi për sportin atletikës. Ajo po bëhet dhe shpresoj shumë që të mbaroj para muajit qershor, le të themi. Kështu është premtuar. Edhe më në fund do të kemi pra dhe në Tiranë një vend ku të stërvitemi. Gjatë kësaj periudhe ku kemi pasur në Tiranë, kryesisht shkojnë në Elbasan, ku që ka një pistë vrapimi. Ndërsa periudhën e verës grumbullohen në Korçë, kryesisht në darkë, edhe atje për shkak të lartësisë mbi nivel deti dhe lutim atë stërvitjen specifike shkoj në stadiumin e Skënderbeut. Tani unë të kam parë që vrapon ca herë nga liçeni. Dhe Renato ka një eksperiencë shumë të këndshme. Ishte kështu, çdo mëngjes nga liçeni ti vrapon dhe trajneri të ndjek me një skuter mbrapa. Edhe vendosa një ditë tash do garoj një herë me Luizën. Në fillim ti u nisë kështu pak më vonë, thash unë u nisa pak më herët, bëra me hile. Me hile që në fillim. Bëra me hile, thash të nisem pak se më kap Luiza, po do vazhdoj, pas të ndjek ritmin. Dhe kur më kalova aty afër dhe ishe kështu me shpejtësi, thash po si vrapon ka i shpejt, mërë vla. Ka ndjerë vetëm erë, ndo me ndjerë vetëm kështu në rrimajri që kaloi aty. Në fakt, të liqeni krej këtë pjesën kur kanë këto long run që duhet bëj rreth 22 km, apo 25 km, pra i bia rrët 5 herë liqenit të për qartë, dhe shumë njerëz më thonë, sa herë do t'i bia, është në kulove? Po për ty ato janë normale ato 5 herë, apo jo? Sigurisht. Po ba, do më thonë edhe nuk është sigurisht stërvitja më e lodhshme imja pjesa e daljes nga liqeni, le të themi stërvitjet më të forte i kemi ato të ku duhet stërvitemi në pistë, pra në stadion, kështu që për mua. Po nga liçeni ka përshtypjen Luiza del edhe për një arsye tjetër se e ndalojnë gjithmonë njerëz dhe ajo është në mes të vrapit duke vrapuar atje dhe i thot a mund të bëjmë një foto dhe Luiza gjithmonë ndalon dhe bën foto megjithëse mund të jetë në mes të stërvitjes. Është nice edhe kjo. Megjithëse trajneri më bën namin kur unë bëj këtë gjë sepse sigurisht kanë domethënë nuk duhet të ndaloj, duhet të kemi atë ritmin atë që ka vendosur planierin stërvitje dhe nuk është kaq
Kaq komode kjo pjesë. Po që un fakt kënaqem, një nga syve pse kënaqem kur dal nga liçeni është sepse shikoj shumë njerëz që vlerësojnë, vërtet vlerësojnë edhe më jep kënaqësi kjo pjesë, domethënë dhe më motivon akoma më shumë. Tuaj trajnerit më duhet patjetër ajo doza e motivimit që marrte liçeni. Po njerë e di këtë pjesën edhe, ok, do më thënë, liqeni nuk është një vënd kaq komod që ofse do të flisë për pjesën në saj që unë duhet bëjë, sepse sidomos në fundjavë është i tem bushur, është i tem bushur dhe unë duhet kryej atë së të vitin time me atë kohën, me atë ritmin që duhet bëjë dhe shpeshjerë duhet të bëjë këta lëvizje të këshu anash për të kaluar njerëzit apo për gjetur apsirën për të vrapuar. Sepse sigurisht është një vend ku dalin gjithë dhe ai është vend për ato, pa nuk është një vend për sportistët, ne themi profesionistë që këtë sport e kanë dhe si profesion. Por që është i vetmi vend edhe un fakt kënaqem sepse është pjesë shumë e bukur dhe shijoj gjithsesi. Unë dua t'ju pyes në fakt edhe se sa e vështirë është të mbani trupin në formë, duke qenë se ka edhe periudha të caktuara, siç ka qenë periudha e pandemisë që ka qenë një vështirësi e madhe që edhe ti jesh në formën e duhur për gara të ardhshme apo ndoshta edhe për të stërvitur ashtu siç duhet. Sa e vështirë është për ju që t'jeni të kujdesshëm, do të më t'jeni kujdesshme edhe për këtë pjesë? Në fakt, mu pjesë e pandemisë në vitin 2020 më zu në Kenya, ku ngela le të themi e izoluar atje për rreth 3 muaj e gjys. Pra nuk më zu në Shqipëri dhe për fat të mirë atje lejoj lëvizja me orar të caktuar. Edhe domethënë atë periudhë le të themi është përzova dhe për stërvitur pavarësisht se aktivitetet ishin anulluar. Mundova të shfrytëzoj vetëm për pjesën le të themi për të mos bërë hapa mbrapa për sa i përket mbajtjes formës. Ndërsa viti 2021, filliti viti 2021 nuk lëviza, thjesht nuk kishim kufizime qoftë në Shqipëri për sa i përket stërvitjes, por si se kisha kufizime për lëvizje të jashtë vendit ku nuk munda. Është shumë e rëndësishme. Ne çojmë çdo ditë me një qëllim të caktuar. Përket qoftë që ke ushimi mëngjes, që ke stërvitje që do kryesh para dite, që ke ardhje që ti do bësh në drek, le të themi orarin kur do të hash, kur do të kesh stërvitjen e dytë, ai plotësimi me gjumë mjaftueshëm se në rreth stërvitje të mia po trajtimi me masazh, terapi. Pra është një çdo ditë ti ke i ke këto gjëra të përditshme dhe është pak le të themi e vështirë hera herës të gjesh dhe motivimin e duhur sepse mbi gjitha jemi njerëz, pastaj sportist. Por që kur ke le të themi objektiva apo i ke vënë vetes një qëllim dhe domethënë kjo të mban të motivuar. Qoftë ky objektivi që unë i vendosa vetes për kapin e normës apo qoftë ai objektivi që unë dua të shkoj edhe të arrija ato objektivat e mia në kampionatin botëror që do të zhvillohet. Do të them këto na mbajnë le të themi të motivuar apo uar që pason me një le të themi me një rutinë shumë të zakonshme. Çdo ditë është vërtet rutinë, por që kur le të themi kur ti arrin atë objektivin çdo gjë pastaj kthehet në lumturi sigurisht. Ne kur po e mendonim që do të kishim në studio thamë bo do e stërvitur deri vonë dhe ne po e çojmë kaq herët. Po në fakt si është rutina e mëngjesit e një kampioneje? Edhe cili është mëngjesi, domethënë që hani, se mëngjesi ne e kemi me një fjalë, po kemi kuriozitet edhe për këtë pjesë. Atëherë në fakt tu jemi një orë mbrapa. Pra aty mund të jetë ora rreth orës 9, këtu jemi akoma ora 8, dhe mund të zgjohet pak më herët se zakonisht. Ose i tetë, gjithka tjetë unë stërvitjen ti me të forte kryej më bas dite, për qenë, du më thënë, ta kryej më bas dite, ndje më gati më këshu, për që kjo ka dhe një rezik tjetër, duke qenë që bën stërvitjet shumë të fort dhe trupi vazhdo të provoj adrenalinë dhe më bas stërvitjes, dhe kjo bën pak dhe shtirë dhe pjesën e qumit, dhe unë flip pak vonë, le të themi, edhe kjo është arsyeja pse e kam këtë pjesën e gjumit mëngjesit çik të rëndësishme, sepse duhet kryej edhe këtë plotësimin me gjumë orar, le të themi mbi tetor, 9 orë gjumë,
është mjaftueshëm për një sportist. Po mirë, ne shpresojmë që nuk të kemi ndikuar në formë duke të ngritur kaq herët, mos kemi ndikuar në objektiva. Tani ndonjë ditë edhe do ta, jo, sigurisht që jo, ndonjë ditë edhe ne sigurisht që dalim nga ajo. Pastaj sigurisht do ta hajmë mëngjesin. Mëngjesi kryesisht përbëhet qoftë nga dritë dhe proteina, por që nuk është të mbajnë do një dietë strikte dhe kryesisht sportistët nuk është të mbajnë një dietë super strikte, por thjesht hajnë shëndetshëm dhe bazohen se çfarë i duhen në periudha të caktuara. Pra kryesisht për dhe përgatitore fokusohen më shumë tek pjesa e proteinave, por që edhe tek karbohidratet, duke qenë që unë jam një sportiste që bëj garë gjatë dhe ato i kam shumë të nevojshme. Por që le të themi nuk është se ndjeki pra kaq duhet kaq me baza e suksesit të ndër stërvitja dhe jo një dietë proteinash apo ushqime kështu me gramatur. Stërvitja është. Ushqimi është shumë rëndësishëm, patjetër, domethënë mundohem që patjetër ta një ushqim të pastër le të themi në qoftë proteina apo qoftë karbohidrate, por që jo të jemi le të themi me këtë gramaturën që duhet ta kaq ka ditë që hajde më shumë sepse mund të kem le të themi një stërvitje shumë të fortë dhe trupi kërkon që të ketë më shumë kalori. Dhe domethënë un jam dhe këtu në këto limitet e peshës, kam një peshë në temë vërtet shumë delikate përse i përket kësaj sepse kryesisht sportistët e grave gjata janë po ti vënë janë dhe më të dobët dhe kjo është arsye sepse ato bëjnë shumë kilometra dhe djegin shumë kalori dhe jam e kujdes që mundojmë që të hajë dhe mjaftueshëm sepse kam dhe stërvitje shumë të fortë. A ja sugjeroni të rinjve që të ndjekin rrugtimin tuaj vajzave të reja, por gjithashtu edhe djembe të ri që të bëhen atlet? Unë në fakt, sigurisht që ja. Dhe me thëmë, është një sport që t'jep shumë emocione, ndoshta shpeshherë nuk ka pasur vlerësimin e duhur për sa i përket atyre asaj që ne arrim apo vështirësive që ne japim këto rezultate, sepse shpeshherë nuk kemi qenë vetë barabartë, le të themi edhe me konkurrentët që ne kemi garuar, duke qenë që kushtet financiare bëjnë të pamundur që ti të jesh qoftë gjithë vitit i grumbulluar, apo të kesh me vete qoftë fizioterapistin, doktorin etj. Siç kanë le të themi ato sportistët ku unë shkoj garoj, ka një ekip të madh, por që ky sport të jep shumë emocione, të jep shumë emocione dhe sidomos kur ti vën krenar vëndin tënd apo ngre lart flamurin midis shumë flamur të vendeve të ndryshme të botës. Dhe na bën krenar të gjithëve pastaj kur shohim flamurin ton në podium edhe Luizën që fiton çmimin. Por që duhet theksuar që mendoj që vitet e fundit lëvizja apo fokusi drejt sportit ka filluar të ndryshojë. Sidomos, unë këto e kam dirë nga Bashkia e Tiranës, të cilën e falenderoj klubi apo dhe Komiteti Olimpik, edhe shpresoj shumë që gjërat të ndryshojnë edhe sportistët, pse jo të shojnë edhe si të ardhme, përveç se, sepse sportistët në përbot me këtë sport, le të themi ushqen, e kanë profesion, e kanë pasion, edhe krije një të ardhme, pse jo dhe në Shqipëri të filloj kjo gjë të ndryshojë dhe shpresojmë që sportistët kenë më shumë mbështetje në të ardhme në sigurisht edhe ju. Mirë, Luiza, ne të falenderojmë shumë për gjithë këtë kohë që të morëm nga koha jote e shtrenjtë e gjumit, po jo, mendonim bashkë me Ronetën të na jepje disa këshilla se si për ata vrapuesit amatorë se çfarë duhet bëjmë, po mendua më mirë që të kërkojmë kur të kthehesh në Shqipëri, të dalim një ditë bashkë nga liçeni dhe të na lësh të fitojmë. Po, ama premtim. Pa tjetër, pse jo. Shumë faleminderit për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Dhe shumë suksese në garat e tjera. Faleminderit.